fajet Ramushi, i ka fajet Albini, i ka fajet ai tjetri për politiken. Vërtet. Dhe çfarë po ndodh këtu? Ata përlahen më njëri tjetrin, për me nabo neve me mendu, si kur ne nuk i kemi fajet, i kanë fajet ata, edhe hipnotizohemi me besu se ata i kanë fajet, jo ne, jo ne. Fajet Ramushi, i ka fajet Albini, i ka fajet ai tjetri, ka shumë faktor të ndryshëm që hipnotizohen njerëzit. Be marrë një shembul të thjesht. Biseda dominuse. Në shoqërinë tonë, po thuaj se janë për politikën. Vërtet. Dhe çfarë po ndodh këtu? Ata përlahen më njëri tjetrin, për me nabo neve me mendu, si kur ne nuk i kemi fajet, i kanë fajet ata, edhe hipnotizohemi me besu se ata i kanë fajet, jo ne, jo ne. E kjo ndodhë në mënyrë të pavedishme hipnotizohen populli. Dhe vazhdushmëria e bisedës që bën ti, i ka fajet Ramushi, i ka fajet Albini, i ka fajet ai tjetri, ti e vetë hipnotizove vetën. Pse? Super fuqin të atë njërzore, ti adhorove dikuj tjetër. Në vend se ti me fokusu mendjen edhe me mendu se çfarë ti po donë, çfarë ti po donë me kriju njëtën të atë, ti hipnotizosh me besu se dikush tjetër ka fajnë, dhe çfarë bën këtu ti smerë përgjësi për jetën të atë. Se ti e ki fajnë, a e ka fajnë. Kusht prej politikanëve da ka hipnotizu ma shumë. A jetu m'kuptu, dhe deri sa, tash bota është me dy polaritete. E ka dhe të mirë në të keqën kjo se çfarë ndodhë. Po gjithë shka ndodhë për të mirë njërzimit. Shumë kush ankohet, jo Kosova, jo Kosova. Unë personalisht, unë kom jetu në gjitha shtetet e Europë, Skandinavi, në Londër, kohë në fundit kom jetu në Zvicër, 12 vjetë. Dhe e lash, kohë në lash, Zvicërën, thojnë, është vendi më i bukrin botë. Jo, vallaj, Kosova i me dash, është vendi më i bukrin botë, e ma e mira. Pse? Se këtu akoma mbizotrojnë ndjenjat njërzore. Jo ligji. Ligji na duhet me majtë një regull shoqërorë. Ajo s'diskutohet. Po mu nuk më duhet ligji kur ty të shon hall mes rrugës, me nal kerrin e me dhon një ndim. Pa dyshim, këto janë veprime humane që i bëjmë gjithë ne prej vullnetit të mirë. Tani, une e lash Zvicër në erdha në Kosovë, duke arrit me marë përgjësin për jetën time. Natyrisht se sfidat e jetës